bordi i transparencës ndryshon pas 20 ditësh çmimet e karburanteve, për të javë bordi kishte lënë të palëvizshëm të çmime, edhe pse në burs kishte ndryshime të përditshme. Sot çmimi i naftës ul me 4 lek, ndërsa benzina rritet 5 lek për litër. Brikensana i mund të jetë rrethuar nga një njerëz shumë pranti. Vetëm disa miq të ngushtë dinin se Lezhiani do të vinte në dasmën e shokut në Shëngjin dhe do të qëndronte te kodra e diellit në Tiranë. Ekspertët kanë siguruar shumë prova në vendin e vrasjes, ADN-ja e cilave mund të çojë në zbulimin e vrasësve. Grupi Deputetëve Demokratë në mbështetjes të Ali Bejait pritet marrë një vendim lidhur me ofertën e grupit Berishës për bashkimin brenda Partisë Demokratike. Kreu Demokratë bëri ditur një ditë më parë se i qëndron primareve dhe nuk pranon përcaktimin e kandidatëve përmes sondazheve. Negociatat mes palëve vazhdojnë për javësh. Përshëndetje të nderuar rishikues, nisim tani më gjerësisht me informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Më në fund, bordi është kujtuar të ndryshoj çmimin e karburanteve, pas 20 ditësh ka vendosur të ulë çmimin e naftës dhe të rris atë të benzinës. Në burs sot një fuqi naftu shit për 87 dolar, aq sa ka qenë për para luftës, por kjo nuk është marrë parasysh nga bordi, që e ka ulur vetëm me 4 lek. Bordi i transparencës është mbledhur pas 20 ditëve dhe ka ulur çmimin e naftës, por ka rritur benzinën, që prej 12 tetorit në Shqipëri një litër naftë ushit me 240 lek litri, ndërsa benzina me 203 lek. Këto çmime qëndruan të pandryshuara për 20 ditë, edhe pse çmimet e naftës bruto në bursë ishin ulur disa herë gjatë kësaj periudhe. Një fuqi naftë është shitur në bursë nga 90 deri në 87 dollar gjatë kësaj të marte. Ky është një nivel i afërt me periudhën e para luftës, kur një litër naftë në vend shitej me rreth 180 lek. Një çmim ky shumë herë më i lirë se ai aplikuar nga bordi. Sipas vendimit të bordit në pikat e tregtimit me paketë, duke nisur nga sot, një litër naftë do të shitet me 236 lek ose 4 lek më pak se 20 ditë më parë. Bordi ka vendosur të shtrenjtojë benzinën me 5 lek për litër nga 203 në 208 lek. Po ashtu është ulur edhe çmimi i gazit, i cili tashmë nga 78 lek do të shitet me 74 lek për litër. Qeveria argumenton se çmimi i naftës në vend për llogaritet në bazë të çmimeve në bursën plac të mesdheut, si dhe nivelit të dollarit. Sipas Ministrisë së Financave, jo çdo lëvizje e bursës së naftës bruto reflektohet në të njëjtën kohë dhe në të njëjtën masë në bursën e gazoilit dhe të benzinës në vend. Pavarësisht kundështive nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore, qeveria nuk ka ndërmend të shfuqizojë bordin që përcakton çmimin e karburanteve. Funksionimi i tyre ka shaktuar debate në Komisionin e Ekonomisë gjatë diskutimit të projekt buxhetit 2023. Ministri Adelina Ibrahime theksoi se ato do të jenë në fuqi derisa të largohet kriza. Deputetët e opozitës kanë kërkuar shfuqizim të bordeve të transparencës në Komisionin e Ekonomisë ku po diskutoi projekt buxheti për vitin 2023. Ministria pranoi se ka pasur kritika nga institucionet ndërkombëtare, por theksoi se bordet po mbajnë nën kontroll çmimin e karburanteve. Fondi Monetar Ndërkombëtar na ka këshilluar të bëjmë kujdes me bordet, pasi jo për shkak të efekteve që ato kanë në çmim, po për shkak të efekteve që ato kanë në industrit ku përdoren, ku vendosen. Ne kemi thënë që në kryetherës do vazhdojmë ta themi që nuk kemi ne për qëllim që të qëndrojmë në borde pafundësisht, por kemi për qëllim që të kontrollojmë marzhet e fitimit të këtyre kompanive dhe që të mos jenë këto marzhe fitimit të mos jenë spekulative. Se sa kohë do të vazhdojmë të jemi nëpër borde, kjo do të ndikohet nga ecuria e krizës, ndërkohë që do t'ju lutesha që të mos të tërgoni kujdes në deklarata të llojit që kur rritet çmimi mblidhet grupi dhe kur bordi dhe kur bie çmimi nuk mblidhet bordi. Kjo ka shkaktuar debate të forta në komision. Sipas deputetëve të opozitës, bordet po funksionojnë vetëm për të rritur të ardhurat në buxhet. Një sekond. Tani Zoti Spao, Zoti Leske. Po si mund të marrë qeveria të ardhura më shumë, kur bordi kufizon, të lutem, bordi kufizon marzhet e fitimit të kompanive.
Tani, bordi zbaton një ligj. Bordi zbaton një ligj, të lutam. Bordi i Transparencës u krijua pas një rritjeje të fortë të çmimit të karburanteve në vend në mars të vitit 2022, pas nisjes së konfliktit Rusi-Ukrainë. Tani do të flasim për zhvillimet në Partinë Demokratike. Grupi Alibeja është mbledhur për të përcaktuar qëndrimin që do të mbajë në negociata me grupin tjetër. Duket se palët ndahen për caktimin e kandidatëve, gjithsesi, për më shumë informacion do të lidhemi tani me kolegun ton Yujin Mustafaraj. Yujin, të përshëndes, së pari do doja të të pyesja sa i përket kësaj mbledhje që kryetari i grupit parlamentar Keleda Alibeja ka thritur me deputetët, pra Demokrat të Kuvendit të Shqipërisë, duke marrë parasysh edhe negociatat Paloka Bardhi. Çfarë pritet të dalë nga kjo mbledhje? A pritet të ketë një mirë kuptim mes palëve për të dalë me një kandidat të përbashkët? Ervin, përshëndes, në fakt deputetët e Partisë Demokratike, të cilët njohin Keleda Alibejën si kryetar të grupit parlamentar, janë duke mbërritur në kryesinë e kuvendit. Është një takim në cilin fokusin kryesor dhe diskutimin kryesor pritet që ta mbajë deputeti Gazmen Bardhi, i cili prej dy javësh është i mandatuar i këtij grupi brenda Partisë Demokratike për të diskutuar me palën tjetër sa i takon mundësisë për të dalë me një kandidat përbashkët në zgjedhjet vendore të 14 maj të vitit të ardhshëm. Është një mbledhje nga e cila pritet të dilet me një vendimare sa i takon këtyre negociatave, pra nëse do të vijojnë apo do të jetë një derë mbyllur dhe të dy grupet brenda Partisë Demokratike do të përsërisin skenarin e 6 marsit duke dalë me kandidat të tyre në zgjedhjet vendore. Ajo që mund t'ju konfirmoj është fakti se prej disa ditësh zoti Gazmen Bardhi ka ofruar një platform bashkëpunimi pjesës tjetër të Partisë Demokratike, zotit Paloka më konkretisht si mandatuar i zotit Berisha, një platform e cila nuk e rrezon tërësisht procesin e primarëve të nisur brenda Partisë Demokratike, por krahas zhvillimit të një procesi primarësh brenda Partisë Demokratike jepet fuqi një këshilli politik në cilin bëjmë pjesë njerëz me mandate politike nga të dy grupimet, qoftë nga grupimi zotit Berisha dhe Alibej, dhe krahas primarëve shtohet edhe një proces pikëzimi për gjithë kandidatët në mënyrë që dilet më pas me kandidatët final. Ajo që të paktën deri në këto momente është e konfirmuar është fakti se zoti Berisha ka deklaruar se nuk do të heqë dorë për asnjë arsye dhe nuk do të pranojë asnjë kushtëzim nga çdo grupim, qoftë ky edhe një grupim i deputetëve brenda Partisë Demokratike, sa i takon anashkalimit të procesit primarëve. Procesi i primarëve është një proces i panegocueshëm për pjesën e zotit Berisha, ndërkohë që pjesa tjetër e zotit Alibej, e cila është tashmë në ambientet e kryesisë kuvendit, do të diskutojë mbi ngritjen e një këshilli politik. Në rast se nuk do të ketë marrveshje dhe në rast se nuk do të ketë dakordsi që palët të vijojnë negocimin midis tyre, pritet, siç e theksova pa komente më parë, që të kemi një skenar të ngjashëm ato të 6 marsit, ku dy grupimet brenda Partisë Demokratike të dalin me kandidat të tyre në zgjedhjet e 14 maj të vitit të ardhshëm. Yujin, lidhur me këto negociata, a ka një afat deri kur do zgjasin dhe nëse do të ishte e mundur pra që të ketë një mirëkuptim mes dy palëve për dalin e primare me kandidat përbashkët për zgjedhjet vendore? 6 nëntori është afati fundit, kur të paktën palët kanë përcaktuar mundësinë e fundit bashkëpunimit mes tyre, por është një negociat e cila i ka tejkaluar afatet fillestare, një negociat e cila nisi për të diskutuar brenda rreth 7 ditësh. Jemi më shumë se 10 ditë nga nisja e këtyre negociatave dhe takimeve midis zotit Bardhi dhe zotit Paloka, por ende nuk ka një dakordsi, pasi ajo që nuk pranohet nga grupimi Alibejt është fakti që kandidat të cilët mbështeten prej ti apo prej këti grupimi të hynë dhe të bëhen pjesë e procesit primarëve, pasi në këtë mënyrë automatikisht do të njihinin edhe Partinë Demokratike drejtuar nga Seli Berisha, ndërkohë që edhe në marrëveshjen me 6 pikat propozuar nga zoti Bardhi për zotin Paloka, sankcionohet apo bëhet e qartë se konflikti i brendshëm në Partinë Demokratike nuk negociohet, thjesht ky konflikt
nuk riaktivizohet, palët ruajnë etikën dhe nuk bëjnë sulme të ndërsjellta ndaj njëra tjetrës në funksion të mbështetjes kandidatëve të përbashkët në zgjedhjet vendore. Por pika që i ndan palët sigurisht që mbetet procesi i primarëve, ku njëra palë ka të panegocueshme, ndërkohë që pala tjetër propozon një proces të ndërsjellët midis zhvillimit një procesi primarësh, por edhe një sistemi pikëzimi për kandidatët cilët do të bëjnë pjesë e garës për zgjedhjet vendore të 14 majit vitit arshëm. Eugene, falenderoj për të gjitha informacionet që na përcolle drejt për së drejti në studio, e ndresa ngelet për të parë se çfarë do të presim nga kjo mbledhje që sot pra kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike Enkeleda Libeje ka thirrur me deputetët mbështetës demokrat parlamentit të Shqipërisë në lidhje me vendimet që do të marrin. Vazhdojmë me të tjera informacione. Kryeministri Edi Rama reagoi sërish sot për akuzat e opozitës mbi shpenzimet për udhëtimet me charter. Ai ritheksoi se kompania Air Albania ja ka dhënë falas avionin sipas një marrëveshje për t'i bërë reklam. Kryeministri vazhdon mbrojtjen ndaj akuzave që i vijnë lidhur me 137 fluturime me avion privat charter. Edi Rama thotë se qeveria nuk ka mundësi të blejë një avion për kryeministrin. E as të marrë me qëra një të tillë, ndaj, ja ka huazuar kompanisë Air Albania. O Zot, të qasha të qeshësh, vetëm këtu bën vakitë të dyndin me shpifje dhe të thonë bëj transparencë. Po si bëhet kjo transparenca kur u tregon shifra dhe bëjnë si kur nuk kuptojnë? Po kur thomë se i bëjnë reklam Shqipërisë? Po kujt i bëj? Kanaleve, portaleve apo rublave? Jemi pyetur shumë herë këto vite për avionin Albania dhe i kemi dhënë informacionet, po tani u bashkuan hakerat iranian dhe grupi Rubla Çorba, kështu që u ngrit tymi lart se helbete, duhet hedhur sa më shumë bloz. Edhe pse ky debat vazhdon prej disa ditësh, qeveria nuk ka bërë publike ndonjë marrëveshje me kompaninë Air Albania. Rama thotë se një e tillë ekziston, por nuk jep detaje se kur është firmosur, sa zgjat e çfarë përfitojnë palët. Lëre pasaj kur thonë me charter udhëtojnë vetëm sheikët e diktatorët, ndërkohë që tërë qeveri e rajonit ose Europës po e po kanë avionët e tyre për jashto Shqipërinë e Kosovën. Ne se blim dot, me qëra se marim dot, ndaj kemi bler orë fluturimi me marveshje promocionale. Po ku është Hilja, thonë se s'ka mundësi? Ka, si s'ka. Hilja është ashiqare fare tek përpjekja non-stop për ta helmuar, çoroditur, nxitur për shere për konflikt të popull me shpifje sa më të përbindshme. Nisur nga gjysmë të vërtetat, që janë edhe gënjeshtrat më të mëdha. Udhëtimet e kryeministit Rama jashtë vendit u publikuan të detajuara pak ditë më parë nga hakerat iranian që sulmuan sistemin ton Teams. Policia dyshon se Brikensana ju tradhtua nga shokët e tij, kjo për faktin se shumë pak njerëz e dinin që ai kishte ardhur në Shqipëri dhe se jetonte tek kodra e diellit. Pista kryesore për këtë vrasje mbetet ajo e hakmarrjes. Hetuesi dyshojnë se Brikensana, i vrarë mbrëmjene së djeles të kudra e djelit në Tiran, është tradhëtuar nga ndonjë prej të njohurve të ti. Dyshimet e policisë lidhen me një sërve primesh të kryera në dy ditët e fundit. Kjo për faktin se shumë pak miqë që dinin që 39-vjeçari me origjinë galeza do të vinte nga Italia në Shëngjin për dasmën e shokut të ti. Dyshojnë se ai së bashku me dy miqtë të ti është ndjekur që nga Shëngjini deri në Tiran. Banesa në kodrën e djelit ishte e shoku të tij që u martua, Anton Gjini. Për këtë fakt, edhe rojet e sigurisë private ditën e ngjarjes pohuan se mjeti me të cilin hyri Sanaj në rezidencë, si dhe identiteti që ai përdori, ishte Anton Gjini. Në vendin ku autori vrasjes qëndroi fshehur pas një peme ulliri e me fushpamje të qartë në garazhin ku do të parkohej makina, ishte vëzhguar më së miri prej atentatorit. Kjo për faktin se nga pjesa e pasme e rezidencës ku ai hyri, nuk bulohej me kamera sigurie. Në vendngjarje oficerët e policisë kanë siguruar një sër provash për të cilat janë në pritje të përgjigjes së ADN-s, që mund të çojë në identifikimin e autorëve, që pasi kryen vrasjen, mjetin bën se dogjë në qafë kashar bashkë me Kalashnikovin brenda. Si pistë kryesore, hetuesit kanë atë të vrasjes për shkak të hasmërisë, pasi vëllai i Brikensanajt në vitin 2012 ka plagosur në Lezhë një person me origjinë nga Puka, pas konflikteve që kishin për ngacmimin e një vajze. Për këtë fakt, policia dhe prokuroria e Tiranës pritet të marrin në pyetje disa prej personave të familjes me origjinë nga Puka, me të cilët familja Sanaj ka konfliktet e hapura prej 10 vitesh.
Një 29 vjeçar është arrestuar nga policia në Tiranë dhe një tjetër është shpallur në kërkim, pasi kanë kërcënuar me jetë një person për t'i marrë 150.000 pound. Në pranga është vënë Vasil Koçaku, ndërsa në kërkim është shpallur bashkëpunëtori i tij Omer Brahut, 39 vjeç. Sipas burimeve, piknisja e konflikteve ka nisur që në Angli. Vasil Koçaku dhe Omer Brahu, si dhe vllai i personit që ata kërcënonin, kanë pasur shtëpi bari. Ata pretendonin se u kishin vjedhur një shumë për 150.000 poundësh. Për këtë arsye, duke mos pasur më asnjë kontakt me të prej gati 6 muajsh, Koçaku e Brahu kanë kërcënuar e shantazhuar vllain e tij që t'u jepte paratë. Policia arrestoi një 45 vjeçar në Vlorë i cili ishte në kërkim nga autoritetet greke. Spartak Dyrmishi akuzohej për përdhunimin e një 34 vjeçari greke në vendin Shqinj. Pas marrjes së informacionit se ai kishte hyrë në territorin shqiptar, vet ministri grek i mbrojtjes qytetarëve i kërkoi homologut shqiptar Bledi Çuçi kapjen dhe dorëzimin e të kërkuarit nga policia greke. 45 vjeçari Dyrmishi u vënë në pranga pas kërkimeve të uniformave blu në Vlorë dhe në orët e para të mëngjesit të sotëm, policia shqiptare e ka dorëzuar atë në pikën e kalimit kufitar në Kakavi. Sipas asaj që shkruajnë mediat greke, 45 vjeçari shqiptar prej 2 vitesh ishte i divorcuar dhe kishte 2 fëmijë. Ai jetonte në zonën e Paleo Faliro së bashku me nënën e tij. Fëmijët e tij kanë rrëfyer se ka qenë përdorues i alkoolit. 10 pedagog do të futen nesër në grevurie pasi qeveria nuk u rrit pagat. Kryeministri Edi Rama në një reagim i ironizoi, madje përdori fjalë fyese ndaj tyre. Një ditë para skadimit të afatit të vendosur për qeverinë, pedagogët po përgatiten për futje në grevurie. Kreu i sindikatës së punonjësve të Universitetit Aleksandër Kovaçi tha se i ka lënë kohë qeverisë deri nesër në orën 16. Do merret vendimi final në të cilët hap do të kalojnë. Natyrisht presim deri ditën e nesër lëvizje nga pala tjetër, nëse do të ketë ndonjë komunikim për bisedime apo për zgjidhje të tjera. Po në këtë fazë kur jemi në fazën kur për dy çështjet kryesore, 2-3 çështje kryesore për të cilët ne kemi kërkuar qeverisë dhe autoriteteve të tjera që kanë lidhje me arsimin e lartë, ata nuk janë përgjigjur pozitivisht. Janë rreth 10 pedagogë që kanë shprehur vullnetin për të hyrë në grevurie. Sindikata nuk bëri publike emrat dhe vendin ku do të organizohet ajo. Kemi gatishmërinë e një pjesë stafit, një numër caktuar, i cili është i gatshëm që të kalojë në grevën gojimit si grevë simbolike, e padyshueshme, por simbolike do jetë unike besojmë botë, apo jo, që në grevurie futen një personel akademik. Kemi numër të kufizuar sepse dhe ambientin e kemi menduar të jetë i kufizuar. Por sërish përgjigjja e kryeministrit ishte refuzuese. A ironizoi protestën e pedagogëve madje nuk ursheu as ofendimet ndaj tyre. Shiksi non gratës pas ka marr urdhër për t'i dhënë ultimatum qeveris me grevurie të pedagogëve. Grevurie për rritje rrogash bëjnë vetëm njerëz pa fe, pa dhe, rubla xhinj, pa dinë, pa iman, foltore xhinj e balta xhinj, që vetëm Shqipërisë e shqiptarve nuk i shërbejnë. Kjo është java e 8 e protestës dhe bojkotit të pedagogëve. Ata vijojnë tu i qëndrojnë kërkesave të tyre, ku më kryesoria mbetet rritja e pagave me 50% për 2 vite. Për shkak të konfliktit, mes dy ndërtuesve, 120 banorë të një pallati në Tiranë kanë mbetur pa shtëpi. Ata kanë protestuar për para bashkisë dhe kërkojnë zgjedhje. Konflikti mes dy ndërtuesve ka lënë pa shtëpi 120 banorë të një pallati në rrugën Dremjeda në Tiranë. Ata protestuan sërish këtë të martë për para bashkis, pas të kërkojnë që kjo e fundit të marrë në dorëzim objektin. Është ndërtuesja i që po bën ligjin jo investitorët, mas për fundimit të ndërtimit, objekti meret në dorëzim bas kolaudimit që bën bashkia nga investitorët. Kështu që bashkia nuk e ka bërë ose e ka bërë dhe ne nuk dim gjë, ti me ardhur për sëri për të thonë që a janë sjaruar zotrinët, që duhet ishin sjaruar me kohë, se kanë zyra apo safat që meren me ndjekjen e këtyre gjërave, na dalin dhe na presin. 300 banorët janë futur në shtëpitë e tyre, ndërsa 120 të tjere ende jo, pavarësisht se kanë shlyer të gjitha detyrimet financiare. Pretendimet janë se pallati ende nuk është kolauduar. 300 familje janë futur, 100 familje të një investitori nuk janë futur. Dy pronarët, Sin Olanaj dhe Albert Almuça, janë në konflikt të hershëm me njëri tjetrin për shkak të një borxhi. Ata kanë rënë dakord në vitin 2014 për ndërtimin e objektit brenda vitit 2019, por ortakëria përfundoi në dyert e gjykatave.
Madje në 2021-shin, Albert Almuça, gjatë një përplasje fizike, plagosi ortakun Sino Lanaj. Për vite me radhë, liqeni i Fierzës përmbytën mbjellat e fermerëve të fshatit Breg Lumës. Këtë vit, prej thatësirës, shpresojnë që tokat mos t'u përmbyten, ndaj ka nisur të mbjellin drithra. Një prej tyre thot se nëse humbin edhe të prodhim, do të lënë tokat djerë. Kjo është si pun bigjozi. Pse? E merë, se merë, sepse ku vinë liqeni të kuota maksimale, këtu e përmbi gjithë dhe gjithë qka shëndan. Fatmir Matmutaj dhe fermer të tjerë të Breg Lumës në Kukës po provojnë fatin. Ka nisur të mbjellin drithra. Të vit mundën të korin të mbjellat, pasi prej thatësirës, liqeni Fierzës nuk ju përmbyti tokat. Shpresojnë që gjatë dimri dhe pranverës, liqeni të mos i përmbyt të mbjellat e tyre, si që ka ndodhur për vite me radhë. Që vit nuk korë, korë dikton, edhe akthima. Vjen liqeni, tja fëjtë. Zakonisht e përmbyt, nuk e heqis, e përmbyt. Përmbyt në korë në periudën maj, të grunin nuk javlen, nuk s'ka rritë fazën e as mukositja. Në këtë zonë prej shumë vitesh nuk është marrë asnjë mas që tokat e tyre mos përmbyten. Fermerët tonë se shpenzimet janë dyfishuar, ndaj vitin tjetër zorë se do të mbjellin. Si vetë ta shojmë me kispet, shpenzimet shumë mekanika shumë shtrenjë. Shpenzimet do t'i mulojë shteti, na t'i bëjmë vetëm shërbimet. Gati 100.000 lek për dilim i shuan kosta vetëm mbjellin. Pa aplikimik, pa korri, pa transport. Si avlen e të ambili. Po edhe sigur mos me e marë liqeni, me këta shpenzime nuk jetohet. E bëjmë lëgërin qo, si unë kanë fitohet, ta shpe këtë bëjë qëtën. Këmi me më shqirt fatë. Këta janë nga të paktët fermer, që po vazhdojnë të mbillin tokat në fshatin Breg Lumë të Kukësit. Prej reziku të përmbytjeve dhe kostove të larta, pjesa me madhe banorve i kanë lënë tokat djerë. Një studim i Akademisë së Shkencave ka dalë në përfundimin se 92% e shqiptarëve kanë antitrupa Covid. Specialistët e shëndetit thonë se vdekshmëria ka qenë ulët në vendet ku janë respektuar masat. Rreth 92% e popullsisë në Shqipëri kanë fituar antitrupa të virusit SARS-CoV-2 përmes kalimit të sëmundjes apo vaksinimit. Imunologu Gen Sulçebej prezentoi rezultatet e fazës 4 të studimit të Akademisë së Shkencave, kryer në një kampion prej 2182 individësh, gushtin e këtij viti. Mund të themi që ky nivel seroprevalence prej 92% aktualisht në popullatën tonë mund të themi që shoqërohet me një ekuilibër dinamik midis imunitetit kolektiv të arritur dhe përhapjes infeksionit COVID-19. Pra, i cili duke se ka sjellë si pasoj një frenim të numrit të rasteve. Por ky ekuilibër, sipas mjekut, mund të prishet lehtë me uljen e imunitetit të fituar, shfaqjen e varianteve të reja të koronavirusit dhe motit të ftohtë që favorizon grumbullimet në mjedise të mbyllura. Në ato shtete ku rregullat anti-Covid janë respektuar, vdekjet shtesë sipas epidemiologut Alban Ylli kanë rezultuar më të ulta. Me zbatimin e rregullave një pikë më lartë në rangun e vlerave që merrte ky parametër, do të kursente 6 për 100.000 vdekje, ndërkohë që një pikë më lartë në mbulesën vaksinale, në përqindjen e mbulesës vaksinale, do të kishim 4% më pak vdekje. Pandemia ende nuk ka mbaruar, ndërkohë infeksionisti Arjan Harxhi apelon për të siguruar terapi të reja për parandalimin e formave të rënda të sëmundjes. Mjekime si që është antitrupat monoklonal, apo antiviral të grupit të tipit për shumë të Paxlovidit, që është një mjekim i fundit e rekomanduar si nga OBSHO-ja dhe nga CDC-ja, antiviral që duhet mere në fillimet e smundjes dhe që reduktoj në mënyrë signifikative rëndimin e smundjes, por janë mjekime që shkojnë mbi $700 skema e terapisë prej 5 ditësh, ndërkohë që ndoshta preparate generike, kosto mund shkoj deri në $50, por që këto duen gjetur forma. Terapi këto që pas aplikimit në shumë shtete, kanë dhënë rezultate të kënaqshme.
Tirana dëshiron të rivalizoj me Vllaznin në kampionatin e futbollit të femrave. Trajnerja Aurora Seranaj është optimiste pas fitores së derbit ndaj Partizanit. Projekti mund të quhet Iri. Tirana në futboll për femra ka rreth 2 muaj që punon me trajnerin Aurora Seranaj, e duket se ish ylli kombëtares bashkë me ndihmëset e saj po ndikon jo pak. Vajzat bardhë-blu kanë edhe më shumë nxitje ndërsa përgatiten për sfidat e tjera, pasi fituan 3-2 në derbin e kampionatit në fushën e Partizanit. Vështirësitë edhe emocionet edhe rëndësia e derbit normalisht ishte goxha e madhe. Pritëm një skuadër që do luftonte deri në fund, u vendos shumë mirë në fush blok, patëm fatin të shënonim 3 gola, gjë që edhe i kishim punuar në stërvitje. Luftuan ata, luftuam ne deri në momentin e fundit. Kemi luftuar për fitoren pasi besonim shumë. Çfarë synimi ka Tirana për këtë sezon, ndërsa ka 3 fitore në 3 ndeshje? Synimet dhe projektet janë afatgjatë. Jemi futur me idenë që të rrisim nivelin, përmirësojmë vajzat, afrojmë sa më shumë vajza ke ekipi Tiranës, po punohet fort me këmbgulje, me një punë të aplikuar të re, do të thoja si punohet jashtë. Ndërkohë që nëse rezultatet vinë kaq rrjedhshëm, kaq natyrshëm, janë pasojë një pune të mirë mbrapa që po bëhet. Ekipi numër 1 në vend është Vllaznia, mundet që Tirana ta sfidoj. Vllaznia është një nga ekipet luks, do toja, që neve do mundohemi ti marim pikë maksimale. Duhet futemi në fush për pikët, për të parë dhe veten ku jemi, pasi ato kanë eksperiencë 10 vjeçare që marim pjesë dhe në Champions, gjë që përfitojnë shumë nga eksperienca e ekipeve të mira. Ndërsa për ekipet e tjera, mendoj që jemi një nga ekipet më të mira si që janë dhe ato, dhe shpresojmë që të arrim vëndën dytë. Serana i ka luetur me kombëtarin dhe Lazio në Itali, çfarë projekti ka në karrierë? Për momentin jam këtu, dua që të arrit diçka me këto vajza. Në fillim për këto vajza, pasaj për veten time, pasi puna trajnerit shifën më vonë. Mendoj që objektivat janë për më mirë, për më lartë. Shpresoj t'i realizoj. Jashtë vendit. Festivali dancit kontemporan është konceptuar si një dritare hapur për artistët e rinj në Shqipëri. Drejtori festivalit, koreografi Gjergj Prevazi, në një intervistë për ABC thotë se në edicionin e 17, kërkimet artistike prekin tematika që nga emigracioni detyrueshëm deri tek ndryshimet e njerëzit në varësi të teknologjisë. Koreografi Gjergj Prevazi prej 17 vitesh është një prej promovuesve kryesor të dancit kontemporan në Shqipëri. Qëllimi kryesor sipas tij është mbështetja e artistëve të rinj. Duke qenë pjesë e Airwaves, e organizimit më të madh evropian të dancit kontemporan, termi dance kontemporan presupozon kërkime jo vetëm në planin estetik, jo vetëm në planin e formës, por dhe atë të përmbajtjes dhe automatikisht të vim të temat bashkohore. Festivali jonë është drejtuar të krijimet e emergency artist që kanë një karrierë që sapo e kanë nisur por premtojnë për një karrierë relativisht suksesshme. Në këtë edicion, një vëmendje të veçantë morën edhe 3 koreograf të rinj shqiptar me shfaqjen Kan Frik, thekson Prevazi. Kam pas fatin të kem student, një produksion i projektit Rive, i teatrit eksperimental, merret me një temë, me temën e frikës. Shfaqja titullohej Kam Frik, dhe pikërisht kishte të bënte me frikrat që ka brezi i ri, që ka në gjeneratat e reja, për jetën, për të ardhmen, për ekonominë, për projektet, për familjen, për karrierën, për gjithçka. Kërkimet artistike të krijuesve të dancit kontemporan janë të larmishme, që nga emigrimi, ndjesitë personale apo teknologjia. Kemi pasur si vjet, për shkak një shfaqje të jashtëzakonshme të ardhur nga Brukseli, e cila ndërthurte brenda një koncepti jashtëzakonisht prekës, siç është ai i emigracionit nga lindja e mesme drejt perëndimit, por bazuar vetëm në ritmet, në atë të shkëfar ritmet që vinë nga kjo zonë. Festivali ka si synim që të çojë shfaqjet aty ku audienca është, me synim që të përfshijë skena të ndryshme.
e qojmë artin bashkëkor, dansin bashkëkor, atje ku audienca është. Pra nuk kemi mbetur, le temi, nuk kemi mbetur brënda kuadratit të skenave teatrore të mbyllura. Shfaqjet e përzgjedhura për këtë vit nga 9 trupa europiane vijojnë deri me 15 nëntor. Skenat e prekura në këtë edicion janë Teatri Eksperimental, Universiteti i Arteve, Teatri Elbasanit, Durrësit, por dhe Universiteti i Prishtinës, me qëllim rigjallërimin e skenave artistike për te i Tiranës. Tu kemi ardhur në fund të këtë edicioni lajmesh, bashkë miru pafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.